Përshëndetje nxënës të dashur. Sot, në lëndën e historisë, do shtjellojmë njësinë. Humanizmi dhe Renesanca te shqiptarët, që i përket temës Humanizmi dhe Renesanca, ndryshimet shoqërore evropiane. Rezultati i kësaj njësie është numëron disa nga humanistët evropian dhe vlerëson ndikimin e tyre në shoqërinë mesjetare. Pyetja kyçe për këtë njësi është: kush ishin humanistët më të shquar shqiptar? Njësin e gjeni në faqe 96 të librit tuaj. Zhvillimi i humanizmit tek shqiptarët. Duke qenë pjesë e pellgut të Mesdheut, Arbëria kishte qytete të shumta që i përkisnin bregdetit shqiptar. Shkodra dhe shumë qytete të tjera ishin në kontakt intenziv me zhvillimet ekonomike, politike dhe kulturore që zhvilloheshin në këtë rajon. Në Arbëri kishte shkolla të themeluara nga institucionet fetare, siç ishin manastiret dhe urdhrat fetar, por edhe nga komunat qytetare, siç ishin Durrësi, Shkodra, Ulqini, Tivari, Kotorri e tjerë. Në foto ose në piktur shohim tregun e Shkodrës mesjetare, që kishte një veprimtari të mirë gjatë asaj kohë. Rënja e kulturës shqiptare pas pushtimit osman. Me ardhin e pushtuesve osman në Arbëri, u shkaktua një eksod i madh i arbërorve, të cilët nuk e pranonin dot realitetin e ri politik dhe kulturor. Shumë prej veprave që ishin të mëhershme u gjetën në territorin jashtë Arbërisë, siç ishte formula e pagëzimit që është gjetur në bibliotekën e Firencës. Kjo ndikoi në ndërprerjen e kulturës arbërore dhe shkaktoi dëme të mëdha në rrjedhën e zhvillimit kulturor të tyre. Humanistët që vepruan jashtë Adveut ishin të shumtë. Ndërta ishte Marin Barleti, një historian dhe një prift katolik nga Shkodra, i cili si fëmi ishte dëshmitar okular i rrëthimit të Shkodrës. Prandaj shkroi veprën e njohur Rrëthimi i Shkodrës, në të cilën përshkroi çfarë kishte parë dhe përjetuar si i ri. Më vonë shkroi veprën Historia e jetës dhe të bëmave të Skënderbeut, ku paraqiti të tërë historinë që e dinte nga njerëzit që i kishte dëgjuar ose të dhënat që i kishte dëgjuar prej tyre. Një tjetër humanist është Marin Beçikemi. Shkrimtar, orator, njohës i shkëlqyer i gjuhës greke të vjetër, gjë që i mundësoj të përkthente disa autor antik grek. Edhe ky ishte i lindur në Shkodër, në një familje të ngritur intelektualisht, që në fëmijëri përjetoj pashtu rrëthimin e Shkodrës, që u pushtua nga Osmanët, nga ku më pas emigroj në Ulqin, më vonë në Venedik, dhe merret me studimin e gjuhëve të vjetra, latine dhe greke. Më vonë emërohet si rektori shkollave publike në Ragus. Ai shkroi një vepër të tij për Skënderbeun. Ishte profesor, më vonë u bë profesor i Universitetit të Padovës, ku njihet edhe si udhëheqës i këtij universiteti, dhe ligjërues i lëndës së oratorisë. Një tjetër humanist po ashtu ishte Nikoll Leonik Tomeo, profesor i Universitetit të Padovës në Itali, humanist, filozof, gjuhëtar, letrar, pedagog e historian i shkëlqyer. Edhe Leonik Tomeo ishte përkthyes i veprave politike të Platonit dhe një vepre të Aristotelit për natyrën. Ai po ashtu gjatë jetës së tij shkroi shumë trakte politike. Dy veprat më të rëndësishme të ti janë De Varia Historia Libri 3, ose histori të ndryshme në tre libra, po ashtu Dialogi ose Dialogjet e tjerë. Portretet e këtyre humanistëve po i shohim më poshtë. Marin Beçikemi dhe Leonik Tomeu i kanë këto portrete në një sallë që së bashku me 38 personalitete të rëndësishme të kohës në Universitetin e Padovës. Në portretet e tyre shkruan edhe origjina
e tyre, pra albaneze, siç po e shohim poshtë në portretet e tyre. Humanistët shqiptarë që jetuan e vepruan në Arbëri ishin Gjon Buzuku, i cili shkroi veprën Meshari në vitin 1555. Tjetër humanist shqiptar ishte Pjetër Bogdani, i cili shkroi veprën Qita e Profetëve. Kontribut të madh në jetën e artit dhe të kulturës në Arbëri dhan po ashtu piktorët e njohur Onufri dhe i biri i tij Nikola. Një ndër ikonat është e paraqitur edhe në si kështjela e Beratit, pra është paraqitur si ikon e Onufrit në fotografi. Në mes kemi Pjetër Bogdanin, duke qenë se ishte prift i kishës katolike, është paraqitur duke u lutur, dhe në fotografinë e parë kemi Mesharin, ose kopjen e parë të librit të Gjon Buzukut. Por si u trajtuan çështjet shoqërore nga humanistët shqiptar? Ashtu si kurse humanistët evropian, edhe humanistët shqiptar u përpoqën të pasqyronin aftësinë dhe forcën fizike e moralit të njeriut. Tematika evropiane e humanistëve shqiptar ishte lufta ndaj pushtuesve osman. Motivi kryesor ishte ndjenja patriotike, dashuria për liri dhe besimi në forcën e njeriut për të bërë kthesa të mëdha historike. Sipas tyre, rolin vendimtar në këtë gjë e luajti Skënderbeu. Prandaj, për këtë arsye e vendosën në krye të veprave të tyre, pra portretin e Skënderbeut, sikurse ishte Marin Barleti, Marin Beçikemi e shumë të tjerë. Fjalori. Fjala eksod do të thotë largim masiv i njerëzve emigrantëve. Ndërsa fjala fresk do të thotë piktur me bojra uji mbi suva të njom. Detyra e parë. Dosja historike është një dokumentar i shkurtër për humanistët shqiptar, i cili është ndarë në dy pjesë. Më poshtë i keni dy linqe të cilat tregojnë këtë dokumentar. Ndërsa detyra e dytë, ju nxënës të dashur keni të klasifikoni në tabelë personalitetet, pra humanistët shqiptar dhe sipas veprimtarisë që bën, në letërsi, në shkencë, në art. Burimet të shfrytzuara janë libri i klasës së 7 që e keni në shtëpi tuaja dhe libri i klasës së 7 i shtëpisë botuese, libri shkollor Prishtinë. Miropafshim nxënës të dashur orëve të tjera.